Ti duket Leondra. Ai është tani jetës aty i ki krejt. Pej. Ta është i më i më shprej edhe në këtë që po të te falçlir. Aty i ki krejt senat. Pej. Çka mundet një njeri me vizitu në Leondra? A ka muzej Leondra? Pa, ato mi vizitu të i ki ata muzejat ato, për, ma, ajo është e njoftën për jetën e natës. Për diskoteka, për poba, për... për jetën, do me thonë, për atë jetën që... që ty të mërë malë e mos më e bënë. Po, bravo, ka kalu koha dhe kjo vlasë. Qashtës, ka kalu koha. Ja, s'ka kalu koha. Jo, ja, po, atë në qyshë, dhe sërë shkojnë merini, dhe sërë shkojnë merini edhe të smonësht, atë në... Ato jenë pak senat e dome, po, ka qërë, edhe në Prishtinë që dhe i ki dome. Përveç... Ta është i qërë, dhe në kom qëftë me shku apet në për diskoteka, ase po. Për shku në pak London një... Eye, ku gjinë dhe ta kalon ai lom aty, a ko... Po, qo... pa, ato senat i din këjtë botën që kalon aty lumi. Nuk i din këjtë botën, së në këjtë botën, atë përshku. Po ja, pa, ato, une ta përshkruva pak jetën. Jeta, do me thonë, mum ka pëlqy ti mete, pra mum ka pëlqy jeta aty. E çka pi në anglez në vend supës, pra, ma si, po më thu për jetën. O të qoj në vetë, që pi në vend supës e pi në dhe supën. Pi në pasullin e koq. Aj, pasullin e kësë janë, këtë sanë e si dikua. E po në menxes, kur qohën, menxes, ja fusin i pasull, jo me bukë, si kur në pa bukë. A da si pasullit koq, po. Po i, të ashti, karan, unë këto së pëtë në sëmë pas karonë. Së karonë sy. Sëmë karonë sy, për qëmë. Ti e konë atje me... Më më karonë dhe me thonë me... Me jetë shtrajt, jo me pasullë, unë kur shkoj në rritë studenta. Po, edhe na qashtoj, na jena konë me studenta, jena konë.